është të mbajdur në Shkodër premjera filmit drejt fundit, ambicje për para, intriga, pazare apo larje hesapës janë disa nga tematikat e mafjes të fiksuara në film nga regjizori Drilon Hoxha. Sada Kinema Millennium mirëpritin një numër të konsideruashën qytetarës të cilët shprehen interesin e tyre mbi këtë realizim shqiptarë. Protagonistë shprehen të kënaqur nga ngrohtësia që ofroi publiku i Shkodrës, ndërsa në vizojnë se rrugtimi do të vazhdojë në të gjitha qytetet shqiptare. Tash i shpresojmë derisa sot kinemaja ka qenë plot. Gjithë ata që sa kanë parë i ftojmë prapë të shikojnë se reagimi duket mirë. Shumë faleminderit dhe, dhe ne i përshëndesim televizionin Star Plus. Faleminderit shumë për mbështetjen. Vetëm filma miq, një jetë shumë shokë mirë, edhe bashkëpunëtor shumë mirë. Si Projekte të tjera së bashku. Po, pa diskutim, pa tjeder. E kam pranuar këtë rol, si shdo pranoja një rol në teater, një rol qoftë në ndo një sken humori, një qka e tjil, dhe për më tepër, për mikun tim, drilonin që nga një djalë shumë i thjesht, me forcat e veta e si diri këtu. Drejt fundit, premjera a filmit të par aksion, është prodhim të rëcish shqiptar, personajin e qendër të dramës, i futet një rrugë e pak thim, duke i rizikuar gjithë shka, vedën për të fituar para. Në film është menduar që të interpretojnë aktorë të rinj, pa dashur të zhvendoset vëmendja nga skenari tek figurat e njohura të kinemas, siç është Medi Malkaj. Filmi i xhiruar në shumicën e skenave në kryeqytet është një projekt që u finalizua pas 2 vitesh xhirim dhe prej 22 tetorit po shfaqet në të gjitha kinematë të Shqipërisë.